Mirëmbrëma për gjithë nderuar shikues, është edicioni qendror informativ në News 24, në studio me bashkë me kolegun Paruca. Jemi me Enisida Tufë në këtë edicion, kundër të tjera do të ndjekim. Opinioni paraprak i Komisionit Venecias rreth propozimit të Partisë Demokratike për vetingun në politikë ka mbritur në kuvend. News 24 siguroi një kopje të tij. Kundër të tjera thuhet se mekanizmi për të duhet të gjendet nëpërmjet dialogut në parlament. Studentët kanë protestuar sot kundër pagesës për kreditet e provimeve të mbetura, por kryeministri Rama shkroi në Facebook se nuk ka arsye që taksa paguesit të paguajnë për ngecit. Vrasja në zonën e bllokut, Prokuroria e Tiranës përmes një letër porosie të nisur autoriteteve spanjolle kërkon informacion për biznesmenin Ervin Mataj, nëse rezulton të jeti përfshirë në trafik të lëndëve narkotike. Kjo pas dyshimeve se përplasja e 4 tetorit mes grupeve kriminale ndodhi për prishje të pazareve të drogës. Mata është shpallur në kërkim si një nga protagonistët kryesor të ngjarjes. Një hiri nga maqellara e Dibrës rezulton i zhdukur prej një jave dhe prindrit shprehën të friksuar se djalin mund ta kenë rrëmbyer. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg ka paralajmëruar Prishtinën zyrtare se do të përballet me pasojë serioze nëse vazhdon me transformimin e forcës së sigurisë së Kosovës në ushtri të Kosovës. Stoltenberg tha se vendimet i takojnë Këshillit të Aleancës Veriatlantike, si organi më i lartë i NATO-s. Me një ceremoni shtetërore në Washington, jepet sot lamtumira e fundit presidentit të 41 të Shteteve të Bashkuara George Bush i Vjetri. Në ceremoni marrin pjesë disa ish president amerikan dhe zyrtar botror, ndërsa varimi i tij do të bëhet në Texas. Një letër e shkencëtarit Albert Einstein, ku ai shtjellon konceptin e tij për fen, u shit sot $2.9 milion në një ankan në New York. Në letër Einstein shkrua ndër të tjera se Zoti është produkti i frikës njerëzore. Këto ishin disa prej zhvillimeve kryesore, ndalemi tani gjerësisht. Tarifa prej 670 lekësh për çdo kredit për provimet e mbartura, pagesa shumë e lartë për studime si edhe kushtet e këqija në konvikte, hodhën në protest masive student Universitetit të Tiranës, të cilët mbajtën për rreth 3 orë të bllokuar rrugën e Durrësit. Studentët paralajmëruan bojkot të mësimit dhe vijim të protestave. Prej mëngjesit të së martës, studentët e Fakultetit të Inxhinierisë dhe ata të Politeknikut zhvilluan një protest e cila nisi në formë marshimi nga fakulteti drejt Ministrisë së Arsimit, ku më pas ju bashkuan edhe studentë të tjerë nga fakultete të ndryshme të Universitetit të Tiranës. Në protestën masive, studentët u bën bashk për t'i thënë jo tarifimit për çdo kredit për provimet e mbartura, duke mbajtur të bllokuar rrugën e Durrësit për më shumë se 3 orë. Pasi dështoi tentativa e zëvendës ministres Besa Shahini për të ftuar në negociata një përfaqësi të studentëve brenda ambienteve të ministrisë, studentët përpiluan një kërkesë me shkrim me 3 pika, ku kërkonin anullimin e VKM-s 288 të miratuar në maj të 2018-s dhe përkatësisht pika 4 e saj që i detyron studentët që për çdo provim të mbartur të paguajnë për çdo kredit 670 lekë. Gjithashtu, studentët kërkuan përgjysmim të tarifave të studimit, si dhe përmirësim të kushteve në konvikte. Për këto 3 kërkesa kërkojmë përgjigje nga Ministria e Arsimit brenda ditës së sotme, brenda orarit të punës. Kërkesat janë të panegociueshme, në rast të kundërt do bëhet bllokimi i jetës universitare. Sipas tyre, këto tarifa janë të papërballueshme për familjet shqiptare. Çmimi i kreditit për 6.700 lekë për i kredit është çmenduri për kushtet ekonomike dhe fuqinë paguese vetë student. Po ta zhvasin xhepat edhe qindarkat e fundit. Në shenjë proteste ata qelluan në drejtim të godinës së Ministrisë së Arsimit me stilolaps dhe vezë. Studentët pritën në rrugë daljen për media të ministres së Arsimit Lindita Nikolla, e cila u ktheu përgjigje në një konferencë të posaçme për shtyp për 3 kërkesat e tyre. Megjithse ministrja Nikolla la një shteg hapur për diskutimin e pikës 4 të VKM-s 288 që ka të bëjë me tarifat e provimeve të mbartura, kjo nuk ishte përgjigja që prisnin studentët. Ne nuk jemi të sqaruar nga ministri i Arsimit, ajo nuk u përgjigj pyetjeve tona, mbi të gjitha kërkesës që ne kishim që ishte për anullimin e VKM-s.
nuk morëm asnjë garanci që VKM-ja do shfuqizohet dhe derisa kjo VKM të shfuqizohet, gatishmëria e studentëve është të jenë në rrugë, të bojkotojnë mësimin derisa më në fund të fitojmë atë që po kërkojmë. Protesta do të vijojë edhe të njëjtën me bojkotimin e mësimit në të gjitha universitetet e Tiranës dhe me një protestë marshimi e cila do të kulmojë tek Ministria e Arsimit. Edhe studentët e Universitetit Aleksandër Gjuvani kanë bojkotuar mësimin kundër tarifave të reja për provimet e mbartura. Edhe studentët e Universitetit Aleksandër Gjuvani në Elbasan kanë bojkotuar mësimin duke kërkuar një zëri tërheqjen e vendimit për pagesën e krediteve për provimet e mbetura. Me thirrje të hiqni duart nga xhepat tanë, të rinjt thonë se vendimi është i padrejtë. Vërtet duam që të na dëgjohet kjo fjalë sepse shumë keq për familjarët tanë të paguajmë, të vazhdojmë të luftojmë sot nesër derisa do zgjidhet kjo çështje. Do të thotë që prindrit tanë të punojnë vetëm për shtet. Një student i Elbasanit një kredit duhet ta paguaj 6.500 lekë. Çdo kredit të përsëritur do ta paguaj përsëri pavarësisht se e ka paguar një herë. Protesta e studentëve në Elbasan nuk gjeti mbështetjen e pedagogëve të tyre. Kësaj proteste ju bashkua vetëm deputeti demokrat Luciano Boçi, pjesë e Komisionit Parlamentar të Arsimit. Thika është ngulur në palc, shteti e ka për detyrë të subvencionojë universitetet, të ndihmojë studentët dhe të mos t'i ngarkojë me tarifa. Përkundër kësaj, dihet qeveria nëpërmjet ligjit mbrapsht të arsimit lartë ka rritur në progresion tarifat e bachelorit dhe tarifat e masterit. Unë shpresoj që edhe universitetet tjera të rretheve, Vlora, Korça, Gjirokastra, Shkodra, dhe ato të jenë në protest. Studentët paralajmëruan se nëse nuk do të anullohet VKM-ja, ata do t'i vijojnë protestat edhe në ditët në vijim. Ndërkohë që studentët protestonin, Ministri e Arsimit Lindita Nikolla në një dalje për mediat ka shprehur gatishmërinë për komunikim dhe konsensus me ta. Nikolla tha se është e gatshme që pas diskutimeve të ndryshojë ligjin për pagesat për provimet e bartura dhe ajo vendimarrje t'i kalojë vetë universiteteve. Por ministri sqaroi se pagesa për provimet e bartura prek studentët e vitit parë. Ndërkohë kryeministri Rama në një reagim në Facebook tha se nuk është i gatshëm të paguaj për studentët ngelës. Protestës së studentëve ju është përgjigjur në një dalje për mediat Ministria e Arsimit dhe Sporteve Lindita Nikolla e shoqëruar nga rektorët dhe dekanët e universiteteve të Tiranës. Nikolla pranoi rritjen e tarifave për universitetet, por shtoi se rritja është fare e pandjeshme dhe u bë për të ndihmuar financiarisht universitetet për shkak të mbylljes së sistemit part-time. S'është nevoja, por unë mund të them dhe mund t'i bëj dhe publike që kërkesa nga universitetet ka qenë që rritja t'jetë dhe pak më e madhe, ne gjykuam që të mbulonim një groh financiare që krijohej nga mbyllja e studimeve part-time përmes një mase shumë të lehtë që do të thotë një rritje tarifash 5.570 lekë në vit, ose 464.16 në muaj. Dhe deri më sot, pra këto 4 vite, ne nuk kemi asnjë rritje tarifash studim. Teksa shprehu gatishmërinë për të ulur dhe dialoguar me studentët, Lindita Nikolla tha se e shikon të arsyeshme edhe kërkesën e tyre për heqjen e pagesës për çdo kredit për provimet e mbartura. Unë jam e hapur që ne të ecim drejt një propozimi të Këshillit Ministrave që kjo pikë t'ju lehet në tagër universiteteve dhe mos tjetë pjesë e VKM-s. Për protestën e studentëve ka reaguar edhe kryeministri i vendit Edi Rama. Ai u është përgjigjur komenteve dhe kërkesave të ndjekësve të tij. Teksa i cilëson studentët si ngelës, Rama thotë se nuk është i gatshëm të paguajë për ta. A jeni ju dakord që t'i paguani ju, pra taksapaguesit, shpenzimet e universitetit për studentët ngelës? Unë për vete nuk jam dakord, e para, dhe e dyta, nuk ka asnjë rritje tarifash qysh prej vitit 2014. Po zhurmë kazanesh, dizinformime, dashja po llaf pas llafi, si dhe këmbgulje nga një pakicë për të mos pranuar zbatimin e reformës që e nxjerr universitetin nga bataku shumë vjeçar. Ne do të shkojmë tani drejt për drejt në zonën e Astirit, sërish atje.
Jo, në fakt është një material, një kronik që ta ndjekim tani. Demokratët të përkrahën këtë të mërkur protestat e zhvilluar nga qytetarët për mosprishjen e banesave të tyre. Kreu i Partisë Demokratike ishte përkrah banorëve të Unazës Madhe, ndërsa deputetja Jorita Tabaku ishte tek protestuesit e Bregut të Lumit, i frymzuar nga rezistenca e banorëve kundër prishjes banesave, por edhe nga protesta e studentëve kundër rritjes tarifave edhe pagesës për lëndët e bartura. Basha pati një mesazh të gjithë bashkë kundër të keqes, ndërsa deputetja Tabaku tha se qytetarët duhet të dëmshpërblehen 100%. Këtu po harxhohen 48 milion euro bashkë me TVSH për 2 kilometra. Kjo është vjedhja më e madhe e parave të shqiptarëve dhe vjedhja më e madhe ndonjëherë regjistruar në botë. Dhe këto para janë destinuara jo për zhvillim, por janë destinuara për Edi Ramën, ai po i grabit këto para me ndihmën e një grupi hajdutësh që janë përfshirë në të vjedhje. Unë kam një mesazh sot për protestuesit e Unazës, pra jo vetëm banorët, për gjithë ata që janë bashkuar sonte dhe që nesër do të jenë edhe më shumë se sot, për studentët dhe për gjithë të tjerët, që kështu së bashku betejë do të fitohet. Mos u dorëzoni ju o të rinj, mos u dorëzoni o student, siç nuk dorëzohen këta banorë, siç nuk dorëzohen këta familjarë. Mos u dorëzoni sepse e vetmja mënyrë për të keqen që të vazhdoj t'ju mbaj peng është t'ju ndajë, t'ju përçaj, t'ju demoralizoj e t'ju trajtoj individualisht. Të gjithë së bashku jeni më të fortë. Të gjithë shqiptarët së bashku jemi më të fortë dhe do të triumfojnë mbi të keqen. Çelësi vetëm është të vazhdojmë të qëndrojmë të bashkuar dhe të vazhdojmë të qëndrojmë fuqimisht kundër vjedhjes të Unazare, kundër vjedhjes me tarifat për studentët, kundër vjedhjes të Bulevardi i Ri, kundër vjedhjes në shkollë. Dhe jam i frymzuar nga qendresa e tyre, jam i frymzuar nga qendresa juaj e do të vazhdojmë të jemi këtu në krahun tuaj për ta zbrapsur së bashku të keqen. 200 familje deri në këtë orë janë dëmshpërblyer, ndërkohë që këto banor, 40 familje, i kërkojnë që dalin nga shtëpia pas një dëmshpërblim, pas një dokument ligjor, pas një letër. Shteti ka ardhur dhe i ka kërkuar që të largohen nga shtëpitë dhe nuk i ka sjell asnjë njoftim zyrtar. Sot, disa nga këto banor janë shoqëruar në komisariat. I bëj thirrje policisë që të distancohet nga veprimet e paligjshme dhe antikushtetuese të Bashkisë Tiranë. I bëj thirrje policisë të mos t'i cënojë më banorët. I bëj thirrje kryetarit Bashkisë të vi këtu dhe të diskutojë me banorët dhe t'i japi atë që i premtoi, dëmshpërblim me vlerën e tregut. Në qoftë se këto banorë deri këtu dëmshpërblyen me 230.000 lekë metri katror, kryetari Bashkisë i premtoi që do t'i shpërblej me 500.000 lekë metri katror. Ndërkohë që sot bashkia është zhdukur, qeveria është zhdukur. Opinioni paraprak i Komisionit Venecias rreth propozimit Partisë Demokratike për vetingun në politik ka mbritur në kuvend, ndërsa vlerëson qëllimin e pakicës. Komisioni ngresh shqetësimet se si do të kryhet procesi vetingut në politik dhe cili do të jetë organi që do të vlerësojë pastërtinë e politikanëve. Venecia sugjeron që vetingu në politik të dialogohet në parlament nga të gjitha forcat politike, ndërkohë opinioni përfundimtar i saj pritet të miratohet më 4 dhjetor. Vetingu në politik, kali kryesori betejës politike të opozitës ka marrë dje një përgjigje paraprake nga Komisioni Venecias. Opinioni vren se qëllimi i pakicës parlamentare për të kontrolluar politikanët është legjitim, ndërsa shton se propozimet nuk sigurojnë udhëzime të përshtatshme. Me gjithë qëllimin legjitim të propozimit marrë në konsiderat situatën aktuale në Shqipëri, atë të heqjes së shkelcëve të ligjit dhe ndikimit të tyre nga postet e larta qeverisëse dhe jeta politike, drafti kushtetues i propozuar për kontrollin e integritetit të politikanëve dështon të jap udhëzimet e përshtatshme dhe masat mbrojtëse të nevojshme, qoftë edhe në nivel kushtetues për një proces të kësaj shkalle të gjerë, kaq kompleks dhe të ndjeshëm, i cili do të ketë shumë implikime të rënda për të drejtat e atyre që do të bëhen subjekt i tij. Venecia thekson se është e paqartë se si do të kryhet procesi i vetingut në politik, cili do të jetë organi që do të vlerësojë pastërtinë e politikanëve. Është e paqartë se kush do të ndërmarrë vetingun e zyrtarëve publik dhe kandidatëve për të zgjedhur, dhe nëse do të kryhet nga një trup gjyqësore apo një organ tjetër. Gjithashtu nuk është e qartë nëse përjashtimet do të jenë të përhershme apo të kufizuara në kohë. Në këtë aspekt ka paqartësi ligjore, për të shtuar se nuk janë propozuar masa mbrojtëse për të menjanuar rrezikun që do të përdoren për qëllime politike apo arbitrare. Venecia thekson se duhet përcaktuar sakt domethënia e kontakteve të papërshtatshme. Komisioni, në opinionin paraprak, saktëson se për sa kohë që verifikimi ka për qëllim të zbatohet ndaj zyrtarëve të pazgjedhur,
Pasiguria rreth fushveprimit të saj dhe skema e zbatimit e bëjnë të vështirë të shihet si e zbatueshme. Këto paqartësi gjithashtu e bëjnë të pamundur që Komisioni i Venecias të gjykojë nëse propozimi mund të konsiderohet një përgjigje proporcionale ndaj asaj që padyshim është vërtet problem në Shqipëri. Mbi të gjitha duke marrë parasysh dispozitat ekzistuese në nenet e Kushtetutës së Shqipërisë dhe legjislacionit që implementohet lidhur me këtë aspekt, veçanërisht ligji për dekriminalizimin, sikurse edhe mekanizmet e tjerë demokratik të mundshëm. Vlera e shtuar ligjore e mandamenteve të propozuara kushtetuese mund të vihet në dyshim. Draft opinioni Venecias thekson se pas takimeve të delegacionit në Tiranë ekziston shqetësimi për kontakte të papërshtatshme mes politikanëve dhe krimit. Çështja e kontakteve të ngushta të anëtarëve të Parlamentit, Këshillit Bashkiak apo zyrtarëve qeveritar me krimin e organizuar janë një problem në Shqipëri. Megjithatë, Komisioni Venecias për të treguar panshmërinë në gjykim thekson se vendimarrja i takon Parlamentit shqiptar. Është në tagrin e Parlamentit shqiptar të vendosë mbi hapat e ardhshëm në lidhje me propozimet për ndryshimet kushtetuese, përmes dialogut konstruktiv mes të gjitha forcave politike dhe të shoqërisë në përgjithësi, në interes të demokracisë shqiptare. Mbërritja në Tiranë të draft opinionit të Venecias e bëri publik kryetari i Kuvendit Gramoz Ruçi gjatë mbledhjes së Këshillit të Legjislacionit, pjesë të cilit u bë edhe opozita, duke thyer marrëdhënien e kushtëzuar me Parlamentin. Ndërkohë që opinioni përfundimtar i komisionit pritet të miratohet në datën 14 dhjetor. Në një intervistë për News24, ish ministrja e integrimit Klajda Gjosha jep opinionet mbi situatën politike dhe për çështjet më të ndjeshme të momentit. E pyetur mbi punën mbi kryetarin e Bashkisë Tiranës, ajo thotë se në 4 vitet e Erion Veliajt janë harruar problemet e vërteta të qytetit dhe kanë mbizotëruar fasada. Në lidhje me mandatet, Klajda Gjosha thotë se duke parë situatën në vend, mandatet e deputetëve nuk janë një çështje që meritojnë diskutim. Komentet e Monika Kryemallit për Erion Veliajin, ish ministre e integrimit Klajda Gjosha, i cilëson si të shkëputura nga konteksti, por Gjosha ka një mendim të qartë dhe të prerë për Veliajin, për ish ministrën e integrimit në mandatin e parë të kryebashkiakut të Tiranës, ka mbizotëruar fasada dhe propaganda, duke lënë në harres problemet e vërteta të qytetit. Për Klajda Gjoshën, fitoria përballë Erion Veliajit është plotësisht e mundur. Mua më vjen keq sepse shpesh herë këto janë fjali të marra nga konteksti. Çfarëdo që të ketë ndodhur në gjithë këtë hapësirë kohore apo në këtë 4 vjeçar të mandatit të zotit Veliaj, unë dua t'ju them vetëm diçka, ajo çka realisht prek qytetarët është fasada, është propaganda politike që besoj që ka kaluar të gjitha limitet dhe mbi të gjitha taksat e shtuara mbi 10 herë do thoja unë të Bashkisë Tiranës që sot rëndojnë në xhepat e qytetarëve dhe në xhepat e biznesit shqiptar. Unë di të them që opozita e ka të gjitha mundësitë për të pasur një kandidat me vlera, një kandidat të besueshëm për qytetarët e Tiranës. Shqetësimi kryesor për ish ministrin e integrimit është situata aktuale në vend. Ajo thotë se nuk është as pak e shqetësuar për çështjen e djegjes së mandateve. Sipas Gjoshës, opozita nuk ka qenë asnjë moment në bojkot të plot dhe mund të marrë pjesë në parlament kur ta shikojë të arsyeshme. Ne nuk kemi pasur asnjëherë bojkot të parlamentit, dhe unë dua ta përsëris këtë sepse është shumë e rëndësishme. Kemi qenë pjesë e diskutimeve në komisione aty ku realisht është diskutuar për çështje madhore dhe nuk ka asnjë lloj problemi për të mbajtur mandatin e deputetit. Askush nuk i pengon deputetët e opozitës të jenë pjesë e parlamentit për të mbajtur diskurset e tyre, qëndrimet e tyre dhe më pas të merret vendimi nëse do të qëndrohet sërish apo jo. Nëse djegja e mandateve nuk e shqetëson, ajo ka një tjetër qëndrim për reformën zgjedhore dhe çështjen e votës. Sipas saj, prioriteti i reformës zgjedhore duhet të jetë parandalimi i blerjes së votës, problem që sipas Gjoshës përcakton dhe votën e LSI-s për këtë reformë. Unë besoj që qëndrimi i Lëvizjes Socialiste për Integrim që ka pasur në momentin e ndryshimit të sistemit elektoral është koherent edhe sot. Në këto momente ku jemi sot dhe në këtë realitet, pas zgjedhjeve të 2017-s, unë mendoj që nuk është më çështja e sistemit. Problemi qëndron tek shitblerja e votës. Dhe nëse ne do të gjejmë një mekanizëm për ta ndalur këtë, atëherë këtu duhet të jetë e gjithë vëmendja le të themi politike apo e diskutimeve që ndodhin në komisionin ad hoc. Ne mund të përdorim çfarëdo lloj sistemi, nëse vota është e blerë, për çdo parti që ti mund votosh, ajo nuk është më një votë e lirë. Për deputeten e Lëvizjes Socialiste për Integrim, përgjegjësia më e madhe për çështjen e blerjes së votës bie mbi mazhorancën,
për shkak se ajo do të garantojë një sistem të drejtë, pasi ka mekanizmat për të blerë vota. Miratohet kandidatura e Shqipërisë për kryesinë e OSBE-s 2020. Duke nisur nga 1 janari 2019, Shqipëria do të bëhet pjesë e Trojkës. Lajmi është bërë ditur nga kryesuesja aktuale e OSBE-s Italia përmes një postimi në rrjetin social Twitter, ku shkruan urime Shqipërisë për këtë arritje të rëndësishme. Lidhur me këtë ka reaguar edhe ambasadori i Bashkimit Evropian në Shqipëri Luigi Soreka, i cili është shprehur se mirëpret vendimin për miratimin e kandidaturës së Shqipërisë për kryesinë e OSBE-s. Presim me padurim të japim mbështetjen tonë Shqipërisë edhe për këtë rol të rëndësishëm, është shprehur Soreka. Vrasja në zonën e ish-bllokut, Prokuroria e Tiranës përmes një letër porosie të nisur autoriteteve spanjolle kërkon informacion për biznesmenin Ervin Mataj nëse rezulton të jeti përfshirë në trafik të lëndëve narkotike. Kjo pas dyshimeve se përplasja e 4 tetorit mes grupeve kriminale ndodhi për prishjet pazareve të drogës. Mataj është shpallur në kërkim si një nga protagonistët kryesor të ngjarjes. Hetimet për masakrën e 4 tetorit në zonën e ish-bllokut ka përcjell kufijtë e Shqipërisë. Prokuroria e Tiranës kërkon ndihmën e spanjollëve për biznesmenin Ervin Mata, partnerin e këngëtares Elvana Gjata, i shpallur në kërkim si një nga protagonistët kryesorë të ngjarjes, me një të vrarë dhe 2 të plagosur. Përmes një letër porosie që ka marrë udhë pak ditë më parë, autoriteteve të huaja u kërkohet informacion nëse biznesmeni rezulton të jeti i përfshirë në ndonjë aktivitet të paligjshëm. Dyshime se ngjarja ndodhi për shkak të përplasjeve të grupeve kriminale për prishjen e pazareve të drogës, u ngritën pas disa informacioneve që prokuroria siguroi nga agjencitë partnere. Në to flitej për implikim të protagonistëve të ngjarjes në rrjetet të fuqishme të trafikut të drograve të forta. Për të konfirmuar këto dyshime, institucioni i hetimit i ktheu syt nga homologët spanjoll, me shpresën se do të sigurojë prej tyre prova që mund të shërbejnë për të hedhur dritë mbi motivet e krimit, që ndodhin në ambientet e lokal monopol, mbrëmjen e 2 muajve më parë. Lidhur me këtë ngjarje, së fundmi prokuroria shpalli në kërkim biznesmenin Eldi Dizdari, i cili dyshohet të ketë patur një konflikt verbal me Ervin Matën në ambientet e jashtme të lokalit, pak përpara se të regjistrohej krimi. Fillimisht u tha se shkak për ngjarjen ishte një ngacmim që u bë partneres së Matës, këngëtares Elvana Gjata. Për të sqaruar për këtë situatë, palët e përfshira në konflikt thanë se Mata thirri biznesmenin Ervis Martini. Fillimisht takimi mes tyre thuhet se ka qenë normal, por situata është tensionuar kur një prej miqve të Martinajt është konfliktuar me komandor me Vjol Bilo, që shoqëronte Ervin Matën. Pas debateve verbale e përleshjes fizike, palët kanë nxjerrë armët. Fillimisht ka qelluar Fabian Gaxha dhe sulmi i është kundërpërgjigjur me Vjol Bilo, duke e lënë atë të vrarë dhe plagosur biznesmenin Ervis Martini dhe Elio Haton. Këta 2 të fundit janë të vetmi që mbahen në masën e arrestit me burg. Me herë gjykata ka liruar Geldo Hotin e Ajax Bosnjakun, ndërsa Ervin Mata, komando me Vjol Bilo dhe Fabio Allushi vijojnë të jenë në arati. Një 21 vjeçar nga Maqellara ka humbur kontaktet me familjen prej 7 ditësh. Prindrit e triut kanë bërë kallëzim në polici për zhdukjen e djalit, ndërsa ngren dyshime se Mateo Aga mund të jetë rrëmbyer. Sipas familjarëve, Mateo punonte për një kompani që merret me linjat kablore për televizorët dhe në datën 29 nëntor kishte shkuar në fshatin Greshda. Në fundit që e ka parë 21 vjeçarin ishte banakeri i lokalit, ku ai kishte qëndruar për rreth 1 orë përpara se të zhdukej. Një 21 vjeçar nga fshati Maqellare Dibrës rezultoni zhdukur prej një jave. Lajmin e zhdukjes së të riut Mateo Aga kanë dhënë vetë familjarët, të cilët bën denoncimin në polici dhe dyshojnë se djali mund të jetë rrëmbyer. Ngjarja ka ndodhur me 28 nëntor, ku Mateo Aga ka qenë në një lokal pranë rrethrotulimit në Maqellar. I fundi që ka parë 21 vjeçarin ishte banakeri i lokalit, ku ai kishte qëndruar për rreth 1 orë përpara se të zhdukej. Në datën 28 ka ardhur zotëria këtu, ka ikur bashkë me një fshatar e tij, që ka pas rrugën për njëtin fshat dhe që aty nuk di më. Vetëm ka qenë tavoli. Ka marrë dikujt telefonin edhe ka çatu. Ai iko që do tha do ikë në shtëpi, edhe gjitha me që po ikë dhe ti po vije dhe unë vetë. Sa qëndroj këtu? Gati 1 orë. 1 orë pa pjesë gjë? Po ishim Kosovë, po ngrohesh. Sipas familjarëve, Mateo punonte për një kompani që merret me linjat kablore për televizorët dhe në datën 28 nëntor kishte shkuar në fshatin Greshdan. Të nesërmen njeriu nuk është paraqitur në punë dhe të shqetësuar familjarët kanë shkuar në banesën ku ai jetonte i vetëm. Atje ata gjetën rrobat e Mateos, patentën dhe pasaportën.
Gjyshi 21 vjeçarit ka dyshime se nipi i tij mund të jetë rrëmbyer, por nuk ka ndonjë emër konkret se kush mund ta ketë bërë. Të martën erdhin dark, ka i radhë jetë kështu, angël dark, ram gjumë, unë gëjnë se në tetë i ku, kështar, ditën e mërkur, kështar në orën, ka i radhë 2-3 diçka, kështar angël drek, unë s'isha në shtëpi, ma ishte me gruan time, edhe kështë dalë, e ishte thanë bërë, hajtë mos e gjatë, kështë thanë unë të iki, ka që të iki, e ne largu, edhe ma nuk e kemi pa, që mas të thanave ka i radhë 10 e ka këto ke shtëpia, bashkë me shok. Në ka që nuk asnjë të dhanë tjetër nuk kemi. Ju mendoni se është i rrëmby? 90% po. Konflikt në familje ka pasur? Absolutisht. Zbulohet lista me emrat e personave të zhdukur në Vlorë. Gjatë 3 viteve të fundit, 2 nga të zhdukurit në verën e këtij viti, Albano Xhaferi dhe Elvis Troqe, dyshohet se janë ekzekutuar nga grupet kriminale. Dosja e tyre është bashkuar me dosjen e zhdukjes së Leonard Mehmetit, i njohur si mik i Gazmen Çollakut, dhe po hetohet nga Prokuroria e Krimeve të Rënda. Pas deklaratës së policisë së Vlorës se përgjatë 3 viteve të fundit janë zhdukur 23 persona në qytetin bregdetar, dosit për të paktën 3 prej tyre kanë kaluar te krimet e rënda. 2 nga të zhdukurit e fundit në Vlorë që dyshohet se janë ekzekutuar nga grupet kriminale janë Albano Xhaferi dhe Elvis Troqe, të cilët kanë humbur gjurmët përkatësisht në qershor dhe korrik të këtij viti. Krimet e rënda po hetojnë gjithashtu edhe për zhdukjen e Leonard Mehmetit, i njohur si Nani, sipërmarrës në Vlorë, i zhdukur në 22 nëntor 2016. Nga deklarimet e familjarëve mendohet se Mehmeti kishte miqësi me Ervin Dalipajn dhe Gjino Daudajn, të dy të ekzekutuar në 2016 në autostradën Tiranë-Durrës. Ervin Dalipaj ishte në kërkim si dyshuari për rrëmbim dhe ekzekutimin e Gazmen Çollakut. Ndërkohë Prokuroria e Vlorës ka publikuar listën me emrat e personave të denoncuar të zhdukur, por vetëm për 4 çështje ka procedim penal, pasi janë gjetur element të veprës penale. Grupi hetimor ka dyshime se zhdukja e disa prej tyre ka ardhur për larje hesapesh apo hakmarrje për çështje që kanë të bëjnë me veprimtari të paligjshme, kryesisht drogën. Burime nga policia bëjnë të ditur se nuk përjashtohet mundësia që ata të jenë vrarë, por për sa kohë nuk ka trupa të zbuluar, këta persona konsiderohen të zhdukur. Disa prej ngjarjeve të bëra publike nga të afërmit të tyre janë zhdukja e biznesmenit Adriano Jaho, 52 vjeç, dhe ndihmësit të tij, Arisel Maze, 28 vjeç. Ata dolën në det më 3 korrik të 2017 nga porti i Vlorës, por nuk u kthyen më. Ksandro Imeraj, 32 vjeç, është një tjetër i ri, zhdukja e të cilit u denoncua nga të afërmit nëpërmjet medias. Ai u largua në mars të këtij viti dhe dyshohet se është mbytur në rrethana të paqarta në det, teksa ishte nisur drejt Italisë me një mjet lundrues. Ndërkohë që ende e mistershme mbetet vetvrasja e vëllait të tij 2 muaj më pas, 26 vjeçari Albano Imeraj u gjet pa jetë pranë monumentit të pavarësisë në Vlorë. Mes të shpallurve të larguar nga banesa është edhe Gentian Çollaku, i shpallur në kërkim për veprën penale të plagosjes së rënd me dashje. Ngjarje ndodhur në Orikum, ku i riu ka grabitur me armë një karburant. Policia e ka referuar rastin në prokurori, por dyshohet se humbja e kontakteve të tij me familjarët është për shkak të tentativës për t'u shmangur dënimit. Sipas të dhënave nga policia, 4 prej të zhdukurve kanë humbur në det në tentativë për të transportuar lëndë narkotike në Itali. 15 të tjerë rezultojnë të zhdukur në mënyrë misterioze, por disa prej të cilëve dyshohet se mund të jenë vrarë. Vetëm gjatë këtij viti janë 13 denoncime për të zhdukur në Vlorë. Ndërkaq Edmond Durmishi, Eduard Habibi, emrat e të cilëve rezultojnë në listën e të zhdukurve të bërë publike nga organet ligjzbatuese, janë kthyer në banesë. Një 18 vjeçar me origjinë nga Shqipëria është vrarë mbrëm në Kavalla të Greqisë. Mario Isa ishte edhe futbollist me një ekip të Kretës. Policia dyshon se vrasja u krye për prishje të pazareve të drogës. Autori vrasjes së 18 vjeçarit shqiptar Mario Isak është një bashkëdhetar shok i tij. Rrëfimi erdhi disa orë pas krimit, teksa policia kishte shoqëruar autorin dhe një tjetër shok të viktimës si autor të dyshuar.
Autori i emrit cilit ende nuk bëhet i ditur ka rrëfyer se me Marios ishin shok të vjetër. Ato mbrëmje kishin qenë së bashku në kafene dhe pas ishin larguar prej andej kanë debatuar. Vrasësi ka thënë se nuk donte ta vriste, por ndodhi gabimisht. Marios Isaku gjeti pa jetë nga banor të qytetit Kavala, ku ai kishte lindur dhe jetonte së bashku me prindrit që kishin ardhur si emigrant nga Leskoviku i Korçës. Ngjarja u shënua të martën rreth orës 22 të mbrëmjes, ndërsa viktimës, të mbuluar nga gjaku, ju gjetu një shumë e konsiderueshme eurosh, duke përjashtuar pistën e grabitjes. Sipas mjekut ligjor, viktima është qelluar në kraharor, jo nga shpina, me një plumb që ka përshkruar trupin. Sipas informacioneve të mediave greke, shqiptari që ishte lindur dhe arsimuar në këtë vend aktivizohej me ekipin e futbollit në Kavala. Jati i tij është punëtor në ndërtim, ndërsa ëma punon në një piceri. Sipas Niko Suli, nënkryetari i komunitetit shqiptar të zonës, varrimi do të kryhet të premte në Kavala, pasi priten familjar nga Shqipëria. Një operacion ndërkombëtar është finalizuar me sukses në qytetin e Durrësit pas një hetimi intensiv disa mujor nga Prokuroria e Krimeve të Rënda, Policia e Shtetit dhe ajo e Barit, u arrestua 40 vjeçar italian Giovanni Di Cosimo. Shtetasi italian u arrestua nga operacioni policor Il Latitante. Në ngarkim të tij, gjykata e Barit ka dhënë masën arrest në burg për trafikim të lëndëve narkotike në kuadër të një grupi të strukturuar kriminal. Për këtë vepër penale, maksimum i dënimit është 20 vjet burgim. Arrestimi i 40 vjeçarit u bë me qëllim ekstradimin e tij në Itali. Policia italiane ka shkatruar një bandë italo-shqiptare ku si pasojë 11 persona janë arrestuar, 9 prej të cilëve shqiptare. Timet e operacionit Braveheart nisën në fund të vitit 2015 dhe gjatë kësaj periudhe u sekuestruan rreth 40 kg kokainë pastër me vlerë të paktën 4 milion euro. Një hetim i nisur 3 vjet më parë nga Prokuroria italiane çoi në goditjen e një rjeti kriminal që merrej me trafikimin e lëndëve narkotike nga Holanda drejt Italisë. Operacioni është zhvilluar gjatë natës të së martës duke u gdhirë mërkura dhe u arrestuan 11 persona, 9 prej të cilëve shqiptar dhe 2 shtetas italian. Hetimet e operacionit Braveheart nisën në fund të vitit 2015 dhe gjatë kësaj periudhe u sekuestruan rreth 40 kg kokainë pastër me vlerë të paktën 4 milion euro. Antarët e grupit komunikonin mes tyre me karta telefoni me një përdorim, me mesazhe të kriptuara dhe zotëronin automjete e kamion të pajisur me GPS për trafikimin e kokainës së prodhuar në Amerikën e Jugut, e cila blihej në Amsterdam dhe më pas transportohej drejt Italisë. Dy grupet e trafikantëve që u goditën vepronin në mënyrë të pavarur me njëri tjetrin. Njëri grup kontrollonte zonën Greco-Turo të Milanos e për trafikimin e kokainës përdorte automjete të modifikuar enkas për fshehjen e drogës, ndërsa grupi i dytë ja besonte trafikimin e kokainës shoferit shqiptar të një kamioni, si dhe korrierëve italian në moshë mbi 50 vjeç. Operacioni u kodua Braveheart pasi edhe pas goditjes së parë, trafikantët u riorganizuan dhe nisën aktivitetin e tyre, duke dëshmuar fuqi ekonomike e kurajo. Gjatë ekzekutimit të urdhër arrestimeve, janë sekuestruar edhe 13 kg shash dhe 2 kg kokainë. Dritare me Rodinon solli sot ndjen mbrëmjen fakte dhe dëshmi të reja për vrasjen e shqiptarit 63 vjeçar në Greqi. Në emision u publikuan fotot e viktimës dhe vrasësit, ndërsa për herë të parë për një televizion shqiptar foli një nga drejtuesit e lëvizjes antifashiste dhe antiraciste greke. Vrasja e shqiptarit në lefkimit të Korfuzit duket se ka sfond racist dhe etnik. Dritare me Rudinën solli mbrëm dëshmi të familjarëve të shqiptarit të vrarë. Sipas tyre, 63 vjeçari Petrit Zilfe u vra nga agimi i artë pas debateve për Kacifan dhe Maqedoninë. Unë personale, familja kemi menduar se s'kem pasur kur probleme me kërkan, s'kem pasur probleme të vogël, si dhe babi ande e donë dhe sukon gjithë, e njohim 20 të vite. Dhe gjithë e tonën e donën, ne të pjesë në ndohë sa, unë kur ka marrë shlajnë, ka është në e zemër. Në kuptohë? E ka zemëra dhe ka vdekë. Se në ndohë kur përshë, kur. Kjo gjenë në kjo dramë në ka futën, s'ka për në asë kur, të vjetë. Kishin debatuar për Kacifan. Kishin debatuar për çështjen e Maqedonisë. I kishten që kur i qëllon kur i drejton armën policisë, mirë beri policia. Dhe ky
Vrasësi ishte thënë që ti po ja ruaj. Ministri i fuqiplot në ambasadën tonë Athin Florian Nova tha se nga ana e ambasadës janë vendosur kontakte të menjëhershme për zbardhjen e rrethanave të ngjarjes. Informacionet janë nga më të ndryshmet dhe nuk do të dëshirojmë të ndikojmë në asnjë mënyrë në zbardhjen e ngjarjes. Për herë të parë në një media shqiptare ka folur një nga krerët e lëvizjes antifashiste dhe antiraciste greke, lëvizje që publikoi para lajmin e vrasjes së shqiptarit nga agimi i art në Greqi. Είναι ένα φρικιαστικό, ρατσιστικό έγκλημα. Është dakord përdori të njëjtën shprehje që përdor dhe ju, është e frikshme dhe një vrasje frikshme dhe raciste. Nuk duhet të kemi frikë, thonë. Nuk duhet të kemi Και το frikë. εργατικό κίνημα και η Sepse ne αριστερά e τους majta υποδέχεται, dhe είναι shumë μέσα στα lëvizje, σχολεία, είναι i μέσα στα mirëmbresit, πανεπιστήμια, janë në shkolla, janë në είναι μέσα στις universitete, γειτονιές janë brenda lagjeve, zonave, janë fqinje tanë. και παλεύουμε μαζί πέρα Dhe από bashkë θρησκεία, εθνικότητα. Bashkë përpiqemi, bashkë japim betejën për larg pavarësisht kombësisë, origjinës, fesë. Në studio të ftuarit diskutuan dhe debatuan mbi rrezikun e ekstremizmit dhe për atë se ku janë sot marrëdhëniet Shqipëri-Greqi. Vajti njeri në lefqimi? Jo. Që do të thot, nëse vazhdojmë të ndjekim këtë politik, më tepër shqiptar do ikin nga Shqipëria dhe më tepër do braktiset ky vend dhe më tepër ky vend do mbetet djerë dhe do ngelet kjo vazhd gjaku e hapur. Të bëhet kjo propagandë që thua jo në librat greke, mo të bëhet në libra greke brenda shkollave shqiptare. Këtë po të themure. Dhe bëhet këtu në Republikën e Shqipërisë. Ty të bëhet propaganda vërje pirote në Mitropolinë e Gjirokastrës për nga ne jemi të katërt. Të bëhet haptazi. Dhe ne po flasim çfarë ndodh në lefkimi. Të bëjmë thirrje shqiptarëve se s'ka nevojë të hapim panik të madh, po ku shikojnë element të agimitar që i njohin, t'i shmangin. Çfarë më thënë kjo të shmangin? Të shmangin debatet me ta. Flasim për dy shtete që pretendojnë se por ambasada jonë në Greqi duhet të bëjë thirrje shqiptarëve të shmangin antarët e agimitar, siç bën ambasada amerikane në Shqipëri. Kur trajtojnë ne si Në dritare Merudinën për herë të parë u publikuan fotot e viktimës 63 vjeçar, shqiptarit Petraj Zilfe, si dhe vrasësit të tij, 44 vjeçarit nazist Dimitris Kuris. Infermierët kanë zgjedhur kreun e ri të urdhrit të infermierit, detyrë që është besuar infermieres nga Elbasani Blerina Duka, por procesi zgjedhor për kreun e urdhrit të infermierëve të Shqipërisë është cilësuar i manipuluar dhe i parasaktuar nga një prej kandidatëve në garë, Mimoza Kalaja, e cila dha dorëheqjen pa nisur votime. Infermierët e Shqipërisë kanë votuar këtë të mërkur për presidentin e ri të urdhrit të infermierit, pas largimit nga ky post të Sabris Skënderit, i cili ka ezauruar mandatin e dytë. Por procesi zgjedhjes së kreut të ri të UiSH nuk ka kaluar i qetë. Pasi ende pa nisur votimi, një prej kandidatëve, Mimoza Kalaja, deklaroi dorëheqje nga gara duke akuzuar hapur organizatorët, Këshillin Kombëtar të UiSH dhe presidentin në ikje për paracaktim të fituesit. Unë sot jap dorëheqjen nga kandidatura e urdhrit të infermierit, sepse i quaj dhe do t'i quaj deri në fund të paligjshme. Po kështu Kalaja akuzoi Ministrinë e Shëndetësisë dhe Fakultetin e Infermierisë për nivelin e ulët profesional dhe të vlerësimit të infermierëve në Shqipëri. Infermieret janë të pamësuara në infermieri. Ne në praktik nuk dim gjërat më elementare të infermierisë të procedurave tona. Këto e kanë faktuar në të gjitha trajnimet që kemi bërë. Fakultetet e të gjitha infermierive i kanë pushtuar mjekët. Dhe ne nuk kemi nevojë të mësojmë mjeksi, ne kemi nevojë të mësojmë infermieri. Çdo vit në këto 3 vjet që jam unë, kemi bërë ndryshime 20% që rriten lëndët infermierore. Dhe janë përfshirë të gjithë infermierët që punojnë në QSUT në praktikat mjekësore. Jam shumë e çuditur sot për bashkëpunimin e mirë që keni ju me ministrinë. Ku janë bashkëpunimet që ti s'ke një sektor të mirëfillt të infermierëve në ministri? Nuk është se nuk ka drejtori që merret, ka një drejtori të politikave, ka dhe sektor të veçantë që janë të politikave shëndetësore dhe sociale që merren si me sektorin e infermierisë, si me mjekët. Nëse flasim vazhdimisht, standardet, më thoni vetëm një standard që është bërë në infermieri vetëm një. Por për kreun aktual të UiSH, Sabris Skënderi, procesi nuk ka patur asnjë mangësi. Ne vim në këtë asamble kombëtare pas një fushate zgjedhore të hapur dhe transparente me një përfshirje rreth mbi 85% të anëtarëve në zgjedhjen e përfaqësuesve në asamblet rajonale. Gjithçka është zhvilluar sipas ligjit
Në fund, Këshilli i Ri Kombëtar i urdhërit infermierit zgjodhi infermiere nga Elbasani Blerina Duka për postin e presidentit UiSh. Unë jam Blerina dhe kam lindur në 11 tetor të vitit 1972, jam banuese në Elbasan dhe atje jam dhe martuar. Emër ky i lakuar nga kandidatja e dorëhequr Mimoza Kalaja, që para nisjes së votimit. Çdo gjë ishte e përshkruar sikur kanë shkruajtur vërtet portalet. Se kush do ishte kandidat, se kush e mbështet filan kandidat, se kush do jetë presidenti, se kush do jetë zëvendës presidenti, ishte një gjë e rregulluar mirë. Këto gjëra janë vendosur. Megjithatë, Blerina, unë turoj fat dhe unë votën time ta jap ty. Ju ndoqët edicionin qendror të lajmeve në News 24. Për shumë tepër klikoni në balkanweb.com, do të gjeni atje lajmet më të fundit, drejt për drejt mund të ndiqni News 24, Radio Shqiptare dhe të lexoni online gazetën shqiptare. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj. Bashkë, miru takofshim. Mirupafshim.